Dyshimet se mbanin kontakte me njerëz të botës së krimit kanë çuar drejt regjimit të posaçëm dy të dënuar. Top Channel mëson se bëhet fjalë për Anteroj Kaloshin dhe Aldo Hoxhën, të dy të izoluar mbrëmjen e djeshme. Të dënuarit u izoluan në regjimin e ashpër ku do të monitorohen dhe do t'ju nënshtrohen kufizimeve të 41 bisit 24 orë në 24 me urdhër të drejtorit të përgjithshëm dhe aprovimin e Ministrisë së Drejtësisë. Aprovimi për izolimin e tyre është marrë gjithashtu edhe nga Prokuroria e Posaçme. Anteroj Kaloshi është dënuar me burgim të përjetshëm për masakrën e ndodhur në Lushnjë në vitin 2017, së bashku me Lajert Haxhiun, ku u ekzekutua me armë zjarri Zamir Latifi e Jurgen Hoxha, si dhe u plagos Marius Xhepexhiu. Ai gjithashtu ka fshehur dhe strehuar Orges Bilbilin, i arrestuar në prill të vitit 2020, i cili është gjithashtu një nga autorët e masakrës së Lushnjës. Ndërkohë që i dënuari tjetër i izoluar, Aldo Hoxha, vuan dënimin për vrasjen me thikë të Fatbardha Tafës, krimi kryer gjatë përleshjes për t'i grabitur kërsaj të fundit nga qafa një varse florieri. Ngjarja rëndu shënua më 7 gusht të vitit 2012 pranë fushës së aviacionit në Tiranë, ku gjatë përleshjes me grabicin mori plag vdekje prurse me thikë Fatbardha Tafa dhe u plagos kunata e saj. Para Anteroj Kaloshit dhe Aldo Hoxhës në regjimin 41 bis, u vendose edhe Sokol Mjacaj, i cili po në të njëjtën ditë vrau edhe të dënuarin tjetër Arben Leshi brenda burgut të Peqinit, duke ngritur pikë pyetje të mëdha për sigurinë brenda burgjeve.